terrible, e tmerrshme, krejt problemet me muzikën çka i kam janë të përfshime në të. Gimmick është, e kuptoj që njerëzit janë të lidhur me të si karakter edhe për shkak të Big Brother ku e kam pas mundësinë me pa tu i bo qito çka i bën nëpër spote veç live. Amo tash ngoni, uh, nëse më thu Gjesti është karakter, është funny, është djalë i mirë, okej, uh, ta pranoj, amo nëse gjithçka çka fol jashta kuadrit uh, muzikor, okej, po menoj për juve ju pëlqen, lidheni me një karakter, krejt në rregull, për shkak të bomave tim Big Brother, e ka pas historinë qysh e ka pas, kanë rrjedh senet që qysh kanë rrjedh, edhe keni kriju një farë lloj empatie për të dhe për një me ka një herë që ajo ndërlidhje që e fiton me një artist ose karakter mediatik i të i kalon kufijtë e asaj uh, çka është racionale dhe logjikshme dhe kjo ndodh vazhdimisht, nuk ndodh veç te na, amo, amo nëse ja nis me marr seriozisht si artist, me thonë është artist i mirë, kënon mirë, që aty menoj që fillon problemi mas nej, sigurisht plot prej juve keni me komentu edhe qëto për shkak se jeni trigger prej empatisë për të qatë shumë, sa që e shinit nevojshme tani edhe me luftu për të në komente edhe me qitë video për të suportive. Uh, krejt në rregull jemi, derisa t'ja nisni me marrë seriozisht muzikalisht. Uh, një sen duhet me cek që Gjesti, që ato që dën me bo e bën shumë mirë. I jep zër me ta lon kry, doshte, s'doshte, një cupë të refrenit apo melodi. Artista tillë ka me pas gjithë, që të vinë me lloj-lloj sounda, me, me lloj-lloj dimensione, edhe se arti është relativ, do me thonë e rrok gjan, qysh do që njihësh, shkon me qato. Si do qoftë, gjithçka ka me konë në rregull për neve edhe për estradën edhe për kulturën derisa t'ja nisim bashkëpunimet me të. Mas nej që aty kena me u kthy në vitin 2020 prap. Gjesti së fundmi e ka lansu EP-n, sound i ri, me 5 kangë, amo ma tutje s'kena as çka diskutojna se sinqerisht gjanat veç shkojnë tu u përkeqësu prej kongës në kongë. Kështu që, yeah, this is it. Uh, ngomni, mos të ishin konë sponsorat e mi që këto uh, recensione që i bëjnë studio kishin qenë të pamundura, mos me qenë Babun, Babun Kosova, uh, aplikacioni që e merrni në App Store edhe porositni ushqim në krejt Prishtinën, krejt restorantet i keni që aty për 20 minuta ju vjen te dera. Posta Easy, posta ma serioze, ma kredibile edhe me super customer service edhe super shpejtësi dërgesa e po ashtu edhe Delta Group rrjeti i pompave me 21 pika në këtë Kosovë.